Atëherë mes të misionit ora 7, po vresë është animalit bela, për arsye se po frigohet prej dritave dhe prej zëskovit mel. Mirë se erdhe. Mirë se e gjeta. Qështë të kalu këtë dit? Mirë. Po flasim pak për belën, se tani edhe pelirojnë a belën, se nuk ka shumë i përshtashëm për kamera, të vjen marrë për mdogët. Për e të marrë. Sa vjet i ka bela, dhe sa është i rëndësishëm langoja apo zagari, që i thujmë në gjëti? Bela i ka 3 vjetë. Edhe kjo forman shumë mirë, gjunë shumë mirë lepër, e që dhe veç e këmësu vetën për lepër. Qysh është ideja, qysh komunikon me belën? A komunikon për mes fjallëva, për mes fishlimava, apo qysh? Po, nëse e lëshojmë na për me dalë gjyëti, deri sa na jemi gjyëti, kjo leviz me neve, na përcjel neve ma shumë kjo se na. Do me thonë kjo rëndu i përcjel juve? A dhe pse shkon një larsi shumë me madhe, prapë, këthejet se ku e kina lëshumë nga veni ku u dalë. E qysh komunikon momentin që, për shambull, një që janë i gjëtis të argot prej te edhe tash është të e pru gjohën, ka te, qysh komunikon me ta? Po, na duke lejur kë, na e dim se ka po vjen gjohi. Po, e jo, a fishloni me lajmë rupa ka shumë? Mase e krymë gjëtije, ne fishlojmë me pybza, ose kështu, ose me shajt të arme zë gjujmë një plumë. Edhe kjo e den ka marrë, ta. E do me thonë, a friguhën langojt prej plumave, prej këty në kërsitjeve, apo mësohën? Jo, tatë që gjyëtijës mësohën. Po e qëndë normal kështu? Po qëndë kështu që i mojnë ka shpia, po friguhën ata. E qëka dalimi për shambull me posë një qëndë normal dhe një zagarë? A merë kjo ma shumë urdhra, a merë ma pak urdhra se qëndë normal? Kitë në varës e shysh punën me qeni, ose me zagarin. Për ndryshë kjo te për i mirë, se sa vjetë e kishe, 3? Unë e kam gati 3 vjetë, e kom marrë klesh, e kom rritë. Na patëm sot prej filimit dhe kena me full për gjyëtim, po janë njësën për belës, se më tregove që e kini qenë shumë të mirë të gjyëtis. A është të vërtej që qenë të gjyëtis mujnë me kushtu shumë shtrajt? Shumë shtrajt, sot më milani 10 mjerë nuk e jepë. Belë? Po. Për qëfar arsye se jepë? Po nënë shumë mirë, më gënë mirë, dhe i kam edhe kleshët e tina, ta shpasarësit e tina. Kjo është për lepër, a mëndët për shambull i njëti loj që anët më mësu për derë negrë, a do tjetër loj zagari është taj? Po, mujnë me, se fërkem të lepërit të mësim lepërit, në fërkem të derët të mësim derët, varës e në qëfar gjurëm i qëtë zagarë. Okej, e për ndryshë të ashtë i këthejme pak gjëtis, kur filloj sezona e gjëtis, edhe pianisëm kështë që është do të amanë, qëka do të me bu një njeri kur do të me dollë gjëti? Qëka do të me bu ma spari, para se me... Po, spari për me gjëti ashtë shtrejt, dhe spari për me dollën gjëti, ma spari do të me shkuni me kryu trajnimi në Ministrisë Punët të Mrashme, për mu qertifikue me pelqim, nga pelqimi shkone blinë armen, dhe ashtë dhe me zëshme të kryu qertifikatën që je gjëtarë, nga Federata e Gjëtarve. Edhe cëla sezona mujnë për shumë me marë lejet njështë? Po njëzit mi moshe 21 vjeqarë mujnë me marë lejet e armës, po janë prosedurat të cilat nuk i qare pa një nga cila shoqat vjenë, të ditë me kanë antari shoqat të gjyëtarëve. Për me dalë në gjyëti? Për me dalë në gjyëti, edhe gjyëti e i ka dhe regla. Për shambull? Për shambull dhe kur dojqë me dalë në malë me gjuë, dhëtë me ditën se qka po gjuën, ku po gjuën, a për rizikon dikon. Këto janë këtë reglat. Cëllat kofsht janë për momentin të lejume për me u gjujtë? Dheri me 30-in tashti është gjuhë flonëta dhe me 30-in është përfundu. Do me thamë përfundan, edhe përse është dimër përfundan? Ja, është me muj, e cëlla tashti ma nuk vritet, tashti ka fillu lepri, uki, gjuhë tashti vritet, për pas të dhije steger, kaprëllit, rëshibullit, që janë të ndalume. Do me thamë, dhija eger, kaprole edhe rëshebule janë kafshë të ndalume, në se cilën sezon. Edhe ujku ka në kafshë që lejot me ozhujt. Pa, ajo është një e cila është dëmë. Dëmëtus. Pa, dëmëtus. Sa ka realisht, ose tash po flasim pak për qëto fundin e këtyne kafshëve të cilat janë ndalume me ozhujt. Milje është, zakonisht malje dhe mujnë alirisht me ka informacion për këto kafshë. Cilat realisht jenë kafshët ma dëmëtume edhe kush për dëmëtojnë zakonisht në Kosovë? Po, ata të gjyëtarët e ri, që nuk e din se hala nuk e ka bo një pravoj gjyëtis, ata i dëmtojnë gjanë që është ndalume, këta gjyëtarët e ma që nuk e dëmtojnë. Po, gjeja është shumë muë, ta është i dejri, si dhe mështë dejri është mas shumë të është i shumë. Edhe, apo të rast me taku në i njësë i vjetë? A ka fillu sezona? Sezona ka fillu e gjyëtis, ministria e kalqu e
gjuetien, po akuma s'kemi fillu për medalën kështu. Sa do të me kanë larg zonave të populume, cilat janë zonat e gjuetis në Kosovë, a kena për shambull zonat caktume të gjuetis në Kosovë, ku mund me shku gjuetarët me gjuet, ose dit të caktume, apo nuk ka? Ja, dit të janë caktume përveç dilës, do të me gjuet. Domthon asnjë ditë tjetër. Ja, prej tanës deri në shtunën, nëse cilën sezon është ndaluar. Ja, është ndaluar për shkak që vetëm dilla jepet udhëzime administrative vetë dillën me gjuhë. Na kemi zonat e cilat e kanë vend gjuetin menaxhera, si Kamenica, Obiliçi, Fushkosova, Suareka. Shumica janë diku një 2-13 shoqata të cilat e kanë marrë menaxher për 10 vite dhe kanë drejtë të dalin gjuetin. A cilla është pjesa që ty të pëlqen më shumë, cilla sezon edhe cilën kofsh? Po, unë ma qef kam me gjuhe Flandën, e cila fletoranë dhe kam qef me gjuhe Najrë, që ajo është ma shumë dhe leprin e gjuhi. E qka dalën për shambull gjujtjen e leprit dhe gjujtjen e Flandës? Gjujtjen e Flandës është që edhe për shajtari është e mirë, e merën thumin ma shpet, e cila ngritit, edhe levizja leprit është qaq e shpet, e cila e një kështë ma shpet me... Dhe më thonë, për të pëlqej, kanë kafshë në levizit, që? Ah, kafshë në levizit. Po, këto ujku, a ka fënd të malat, bjen shpesh me taku ujku në malë? Si rralë. Ka është, po si rralë. E, apo jo bjen, për shumë nërë, mjë mungune i zagarë, mës më këthy më është? Po, shumë gjithëtarë kanë humbje për i ojqve. Sa jenë të rëzikshëm rralisht ojqë për gjithëtartë? Po, për gjithëtartë jenë të rëzikshëm se një gjithëtarë e blinë një zagarë nga 200 euro dhe në 3.000 ose 10.000 euro. Ka gjithëtarë 10.000 euro që na e dim që ka pagu zagarë. Dhe gjithë sezonës që ka unë rruki. Do me thonë kë kanë këtë gjithë që ja oprishin matematikat. Në të kalume në ka qenë i lejume, do me thonë vrasja ojqëve se nëse e dionë një ku ka qenë edhe ndalume. Po, ndalume ka qenë, po ta shte është bashkë numre i madhe i ojqëve dhe edhe baktit, po kanë probleme njerëzit nga për fshatra, pjavaj baktit edhe të një. Ashte numre i redektum që dhëtë me redektuat ojqëve. Jo me i faru gjithë, po me redektuat po. Qka për shambull të rekë ty mel të gjëtia? Une e një milën edhe personalisht edhe di që shumati dhe në gjëtia dhe mërët me natyrën për gjësi. Qka të rekë të gjëtia aralisht? Ne kem tradit gjëtia. Nga babgjyshi, baba, e kështu që me rallë se në kalon amanet. Është një sparti mirë që delë edhe hesë, nuk është puna vetëm me vra, po është sparti mirë që delë hesë e merë një shëshnini kërë. Delë malë nuk është me rëndësia vronë as vronë, mas gjëtis hedhez një zjerëm, knaqësh, të nejtë, në malë edhe kjo është. Me kalimin e vitev, si kurse cilë gjëtarë që e ceke, kur është i ri, mënët me dëmtu, po me kalimin e vitev, thjesht, a e fillën, ashta edhe me lëshu kafsh, nuk dëmton heq, një sen që e kom po dhe në Facebookën tënë, me gjësit njojmë si gjëtarë, po të shojmë të lëshu kafsh, të lëshu fazana, të lëshu lepoj. Realisht, kur u ka në hera e fundit, në cëllën moshë e bindë që, okej, që shtu për dëmtoj shapyllin, ta është dhëtë me punu, që shtu që me rritë fundin, me rritë kafsht, edhe me ka në një gjëti pak ma freshme në vitet ashme. Për para, që gjëtarë dhe jo si i ri, vetëm kena desh me dalë me pa gjë dhe me vra. Pasi që ka marrë nga 2018 në kryetari shëqatë të gjëtarë e Gollaki, kam lezu shumë edhe kam koptu që nuk vritit shumë gjëja, edhe nga 2018 kom fillu të një blerje në fazonav, leprit, i kemi bëjë lëshimin në për terene tonë. A ke mujt me vrejt, për shambull, prej që asaj kohë, se ju jenë edhe pjesë e federatës, që merën i paka shumë edhe me mirë mbajtjen edhe me rujtjen e zonave të gjëtis. A po vrejt ndryshem vitet e fundit përveç ujkët, ma kena dhe kafsh tjera, si drenusha që ka qenë rëzikume një kohë, edhe është gjujt, a po vrejt që ka shtem numërit kafshve, apo ju? Po, është tu e. është tu numëri, dhe pse patë fillu një 3-4 vite, patë dëmtu shumë gjyëtia, po tashtë si cilë që ka vend gjyëtin menager, aje ka ndërprej atë gjyëtini legale, cila u bala natën edhe ditën, që si kanë lanë gjejes kërkon vend. Ashtë e lejume natën me vra? Ja, është ndërprej. Shparë është ndërlume? Po, gjeja ditën nuk mërët me angër për i zagarve, natën delë, hanë edhe kështu që mos le natën ven, edhe ditën ven, a i s'ka ka më shumë. Ku me jetu a i? Ku me jetu a i pa hongër. Natën e ka a i për me dalë me hongër. Për shambullon e përshë shumë, e këmpon fakt jo shumë, po përshë disa vedjet të cilat jenë të derave të egrë,
në parkun e Gërmis, madje besoj se ka edhe drenusha në parkun e Gërmis. A kemë ardhur në ditë kur kena me pas rastin për shembull në çito malet e Prishtinës me pas që atë shumë sa me mujtë edhe mi ushqy vetë për shembull. Unë nuk e ka Badovci, si ka Gërmia ka. Unë kam thënë se Gërmia është park nacional, është i mbrojtur dhe kam thënë se të bëmi gjithë bashkë gjyqtar, ti blejmë do kaproj dhe ti lëshojmë ato. Edhe mos ti vrasëm. Sidomos të çmohet kaproja ato. Pse me dal dikon me shkuna në Blenoj ose dikon, tu e pas parkin e Gërmis është më afër, më me pa të ecë, sikur që bishojmë i derat. Çdo 2-3 ditë qytetarët i shohin kanë një tuf dera në për Gërmi. A ka një plan për shembull Federata e Gjytisë të Kosovës përveç ruajtjes edhe për shumimin apo këto iniciativa që i keni marrë deri tash në kanë kryesisht personale? Ne i kemi marrë personale dhe duke e ditën se fauna është një kohë zhdukje dhe kemi marrë personale dhe kemi thonë që kemi bë fonde në bashkëshni, kemi bleje fazonat i kemi lëshuar dhe kemi po edhe është mirë Federata e Gjyqtarëve të qetë kontrollat natën. Më zhduken gjithçka se më është e Kosovës, nuk është e huja Kosova. A cilat janë zonat që ty të pëlqejnë kështu me dalë gjëti, edhe pse e zgjedh? Ai zgjedh kryesisht për lojën e kafshëve që aty, ai zgjedh për rrugën që është pëlqen ambientit, pëlqen natyra, ose ndoshta aq në zonë ku do ki shok të mirë dhe shkon çati se kalon mirë me ta. Unë gjuj, më së thëmë, këtë teritorin e Kosovës, i kam shëshni, ku do që të na nëftojmë, për hatër shëshnive shkojmë, bëmë një grupë edhe ata dhe na, dhe shkojmë, nuk e kemi kështu që po më pëlqen vetëm fshati jemë, por na vetëm për medalë më knaqë me shëshni, të jemi sa ma ofër ke shëshnia. Unë e kam pa që ka për shembull edhe rastet të ndryshme kur gjyqtarët e ndryshëm marrin trofe, madje ka edhe vend gjyqtie me rëndësi të veçantë, sikur për shembull Blinaja apo dikon bot, ku të gjithë tentojnë me shku me marrë trofe. Trofe është për shembull, nëse trofe mund të jetë një kaprall në bazë të karakteristikave trupore që i ka ai, atëherë llogaritet si trofe, gjatësisë të brenjve, moshës, pamjes e tjerë. A ka kafshë të tilla që janë trofe edhe në Kosovë? Për pazlia, e egrë që dhe është ndalume, ajo është trofej, ka të brinat më të maj, e kështu që në kaprollat e më kështu me brina nuk ka kësaj, se na. Ato... Ata të quen lopotana, ata me brinat më maj. Bukurosh është sep. Edhe kjo trofeja njerëzit e tonë i marin jashtë, kur shkojnë për shtetet të huja, ja falë dikosh ose e blejnë, ka qef me majt e shpia, apo dikona për zyre. Kjo pjesa e Blinajës, tash aktualisht, nuk është e leju me gjyëtia në Blinë? Ja, është park nacional, e cila në leju e gjyëtia të. Sa të kom dëgju që është një fond i madhi ka projeve. Për ndryshe, kur po këthejmë edhe njerë të Prishtina, a kena drenusha në Gëllak, në malët e Gëllakut? Po, ka. Cilat jenë kafsh që mujna mi hasë në malët e Gëllakut, masi që i kemi ma ofër këta? Malët e Gëllakut janë shumica është lepri, dhe elbë në uki, ka proli dhe deri. Dhe me thonë, ko kam pëthuaj se krejtë? Krejtë. E saj përket pjesës së Recebullë, që është një prej krijesave më të bukura, dhe kam dëgju që është shumë i rrezikum prej gjyëtarëve, për arsysë në momentin që i në dëgjën zagart, apo langajt, a i hypë në pëmë. Edhe më ndej bëhet një objektiv shumë i letë për qiftin e juj që keni përvojnë gjujtje. A i kush e din nuk e vretë, që nuk është dëmë, nuk bëhet dëmë a i. A i është vetëm një gjallënese e mirë, e që dha edhe ruhet për i zagarve kër të njëken hypë në lesë, edhe kështu njerës, ata që se kuptojnë shkujnë e vrasin lesë, a nuk të bëna e dëmë. A ke pasë rast në erë me parë Recebullë? Pa. Ke parë Recebullë? Pa. Edhe ku ka ndodhë në cilën pjesë? Në Marefës. Në Marefës, dhe me thonë një prej zonave ku ka Recebullë, ka dhe Marefës. Pa. Qështë e dhja, ne, se ka shkojnë mas njëna tjetërës, të njëk njëna tjetërën, ku ka drenusha, ka dhe Recebullë? Qështë e di, se këto pa e fotografu, pa e qitë njerë, nuk pëpranoj që ka, po si dhe që tjetë. Po ari, a kena në Gëllak ari? Po, ta është jenë shfaqë, diko njënë katër ari, jo. Katër ari? Po, qëtë edhe katonarë kam pasën dame, ato, dame prej arive. Po, jaf ka prishë në koshiqe, të bletë, jaf ka rëzu. Po, flasim për pjesën e Marefësit, apo për pjesën e Marefësit? Ari jo të levizim, nga Marefësit, në Prapashtis, në Zlash, në Botovës, në Mramur, kjo pjesa që rëgë me Kamenicë.
Qa ta merë menja Mel si gjithetar? Nuk është një farë ndjenje shumë e mirë më taku në Arush, në është ta Mel? Nuk ka mirë më taku heq. Se Arush është e ndalume për vrasje, e cila, edhe cila nëse ty nuk të bëdëm, pse me vra? Për ndryshet, cëllat jenë kaftë që te i pëlqenë mas shumë të edhe njërë si gjithetar i mirë, krejt e dina, na që shkojnë a ka njërë gjithi, po që si kështë vra, më nështë ta dikuri ke vra, po më nuk i kështë. Nuk i kësha ngut. Unë e kësha shumë mas shumë të drenin, sa është një sikur bukorash. Ata në e kësha shumë mas shumë të edhe lepërin. Edhe lepërin. A cilë kësh me qenë në i mesaj të cilën dhët me ditë gjithëtarë të ri? Si do mas ata që dalin pa ku edhe pa leje, pa regula? Gjithëtarëve të ri ju kësha thonë që të marin uzimin administrativ të ledzojnë, dhe ato i kuptojnë gjithë të senet se cila vrahet dhe cila nuk vrahet. Pjepëm edhe disa mësina të gjithar të ri, për flasim pak për lojet e pushkave cilat lejohen për gjithi në Kosovë. One, për shambull, këm një rastet të tila, që shpresoj që mësë me ndodhme, kur edhe me pushka automatike është dalë në gjithi, ajo besoj që më në shkaktu da me shumë të mdoja në kafsh tona. Cilat jenë push të gjithis cilat mujna me i përdore dhe jenë të lejume, mujna me marë leje për to? Për para ka ndalë edhe me Kalashnikova, po tashti ma nuk ka. Tashti ligjiri i arme, ki drejt bleshe dhe Kalashnikov të shtesh në mënyrën e gjyëtis, e cilë nuk është Rafal, është vetëm një ka një, se Rafalën nuk lejuhet ma në përgjithë gjysëm automatik, është karabina, e cilë e përdore mas shumë të gjyëtartë e përdorin karabinën një larsi nga 2000 metra dhe 2500 metra, push gjëti e lavashkat. Këto janë tri kategori, dikush ka qef, mësë me marë lavashkën e merë një... Me vjaska, push që si... Pushka është me vjaska dhe pa vjaska. Me vjaska është lavashka dhe pa vjaska është karabina. Këto me vjaska e kanë një predhë. Këto pa vjaska e kanë shumë predha, si kur lavashka. Ka me saqme. Me saqme. Qëpar du është gjëje me gjuhe, ki e saqme në flanzës, e ki të vogël, e ki të leprit, e ki të derit, e ki të tukit. I ki gjitha masit që shkojnë ato pepeja që shlypet me madhe. Realisht të ne kom dëgju edhe një sen kjo për fund, po kom qef puna e siguris në gjëti. Cëllat jenë regullat të ne e di që s'ka ndodhë kur kur gjënë gjëti, do me thonë, ti ta më një njëri që e ka studiu malin. Cëllat jenë regullat, që do të me pas parasysh kërën e dalë me një shoktemi në gjëti, për shambull me gjujt gjahën, se shumëher edhe shkepe me kështu për me një gjahën. Cëllat jenë regula që dhe gjithësysh mi pas parasysh, mësë mja rëziku jetën shokve. Qysh me majtë pushkën, qysh mu pozicionu? Armja majtë me tyte në më lartë, e cila në altë e qetë, edhe nëse shkrejë vetë, se nuk dije ta shkrejë pas shkrejë, ajo mundet me krisë mbi kokë. Dhe me thonë jo tyte në poshtë, kështë dhe smaltë. Nëse tyte në poshtë, ajo ku shkrejë, mund shme plagu vetën, mund shme plagu shokën, vinin vdekja prusë që ajo sa ka fuqi i sheki. Edhe tjetra, saj përket me gjujt, qysh me rëzhona, po në formë të lësë kështo, a në formë të rethet bërë? Për me gjujt është mirë, për mos me gjujt e larsi, që dha nuk doket një rrugës e në malë, që nuk e shë, vetëm sa shë syni edhe që i e shumë i sigurët. Do me thonë, me tentu me gjujt, dikon ku nalët plumi, aty ku te ke pas që për nalët? Aty ku jetë 100% që nalët plumi. A ka pas në e rast kërë e ki rëziku në ikon, ose të ka rëziku dikosh në gjëti? Jo, se na jemi këtë profesionalista të arme, na jemi rritën me gjëti, dhe na e logaritëm se sa e qëtë një lavashkë plumin, 100 metra, ndalëm 120 metra. Aja efekti ma nuk ka 120 metra ato, edhe këtë që shtu edhe i tregojmë, unë jam këto, ti e këto, ti e këto, dhe na qëtë pozicione, na nuk e gjujmë, por a vjen lepra dhe i rakushdo, na qëtë pozicione nuk e... Nuk e rëzikojë mas një njëri për një gje. Aktualisht jena në dhjetor, sët lejot më gjujtë cëllat kafsh lepëri? Lepëri, deri, uki, këta lejot dhejlët në... Deri në cëllin mujë lejon? Deri në janarë është në përfëndim... Lepëri? Lepëri është deri në dhjetor, në fond dhjetorit. Deri në janarë dhe gjujtë deri dhe dhejlët në uki dhe përfëndon gjujtëja. A cëllë është mesajë për krejtë gjujtë? Për të gjithë gjëtartën i thëmë kënaqë në, dhe keni kujdes në gjujtje.
Faleminderit shumë Mel që ishe pjesë e orës 7, realisht na mujna me bisedu edhe për peshkimin dhe kena bisedu disa herë për këtë çështje. Unë po besoj që kena me pas rastin me u taku prap këtu më rana në emision dhe me kallëzu për isit, sidomos në peshkim tash pasi që zgjetia sot po folim, po edhe dal ka dal na përfundon. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për bellën që ishe pjesë e jona, nuk pe dia me prek, se po tu...